Për më shumë se një vit, Zahir Al-Karan ka ikur nga vendlindja e tij në Palestinë duke u vendosur në Kosovë. Rrugëtimin e ikjes e ka bërë nga Turqia në Greqi drejt Shqipërisë për të vendosur në qendrën për azil, në afërsitë e Lipjanit rreth 20 kilometra në jug perëndim të Prishtinës. Kur e takuam ishte i vetëm në dhomën e qendrës, ku janë të vendosur edhe 22 refugjat të tjerë të ikur nga vendet e lindjes së mesme. Al-Karan thot se ka ikur nga Palestina për shkak të konfliktit të armatosur dhe në kërkim të një jetë ndryshe. Në Palestinë ka lënë familjen e tij nga të cilët ka njoftime të pakta. I'm coming to Europe. I'm not finished the road. Not I have money. Ka marrë rrugën për në vendet e Evropës, për nuk arrita të përfundoj rrugën për shkak se nuk isha para. Kam shkuar në Greqi dhe më pas në Shqipëri. Nga Shqipëria një trafikant më ndoi me 6 persona të tjerë në kasjellun në Kosovë. Të 22 refugjatët nga vendet e lindjes së mesme që po qëndrojnë në Kosovë janë të gatshëm për të ikur drejt vendeve të Bashkimit Evropian, por ende nuk kanë gjetur një mundësi më të mirë. Qendra për azil në komunën e Lipjanit ka një kapacitet jo të vogël për pranimin atyre që hyjnë në Kosovë për t'u strehuar dhe ofron edhe ndihmë për ta, ushqim, veshmbathje dhe para. Shumica prej tyre janë larguar, por kanë mbetë vetëm këta që i ceka më lartë. Qëndrimi i tyre maksimal sipas një për llogaritje që kemi bënë ne i bjen dikon rreth 7 ose 8 ditë që qëndrojnë në Kosovë. Autoritetet në Kosovë thonë se që nga fillimi i këtij viti 171 persona, kryesisht nga Afganistani, Siria dhe Palestina, kanë kërkuar azil. Vetëm në javën e parë të shtatorit të këtij viti, rreth 17 refugjat nga Afganistani janë kapur nga policia e Kosovës duke hyrë ilegalisht brenda territorit përmes Shqipërisë dhe veriut të Kosovës. Gjithsej, domethënë kemi 17 persona të ndaluar dhe të gjithë prej tyre kanë kërkuar azil në vendin tonë. Megjithatë, vetëm disa 10 refugjat nga lindja e mesme janë drejtuar Kosovës dhe janë vendosur në qendrën për azil kërkues, ndërkohë që pjesa më e madhe e tyre kanë kërkuar rrugën e ikjes drejt BE-s. Këtë rrugë ka muaj që po e kërkon edhe Zahir Al-Karan, i bindur se pasi të jetë vendosur në ndonjërin prej shteteve të BE-s, do të arrijë të bashkojë edhe familjen nga Palestina.